Anulimi mbledhjes së dy qeverive është vetëm maja e icebergut për krye parlamentarin e Kosovës Glau Konjufca, i cili arsyeton se në tre raste Shqipëria ka dëmtuar interesat e Kosovës. Pas takimit me kryeministrin Edi Rama, Konjufca u shpreh për mediat se Rama mund të bëjë më shumë për t'i dalë në krah Prishtinën zyrtare. Ne kemi qenë të lënduar prej anulimit të mbledhjes së qeverive. Ne e patëm një krizë në vitin 2017. Kur u dukë si kur për Kosovën edhe Republika e Shqipërisë poshtë zyrtaresh nanën e ati opcionit që ishte shkëmbimi teritorial. Dhe mendoj që kja e ka dëmtuar Republikën e Kosovës. Mendoj që e ka dëmtuar Republikën e Kosovës edhe ideja e Balkanit hapur. Sepse kjo është dalim për jasaj që ka ka nevoj Kosovë. Dhe tash është kjo e treta, kjo dalimi i tret, i cili po ashtu për dëmtën Republikën e Kosovës, kur ne jemi në të drejtën tonë dhe kur nuk po na kupton as Republika e Shqipërisë. Me këto pozicione Kosova vetëm mund të dëmtohet. Draft propozimi i Ramës për asociacionin në komunat me shumicë serbe që tashmë ndodhet në tryezën evropiane. Sipas Konjufcës nuk bën gjë tjetër veçse i jep autonomi territoriale serbëve në Kosovë. Ai ka ndarë elementet asociacionit, zoti Rama me ai pretendon që është në përputhje me kushtetutën e Kosovës, mirë po mua më ka dukur që elementet caktuara të propozimit zotit Roma përmbajnë autonomi territoriale për sërbët e Kosovës, dhe kjo është në kundërshtim me interesin e kombit shqiptar. Rama nuk ka dhënë shumë detaje për takimin me krye parlamentarin Konjufca. Në një postim në rrjetet sociale, ai ndau disa foto nga takimi ku shkruan me Glau Konjufcën, kryetari i Kuvendit të Republikës së Kosovës, në një bisedë miqësore të hapur dhe interesante.